Treneri kënaqën edhe me fitoren edhe me lojën që zhvilloi ekipi gjatë presedeve të lojës. Ne nuk kishim menuar një fitore kaq lehtë, më thonë drejtën, por përgjigjë e ekipi u përgjigj mirë të tyrave dhe realizuam objektivin që ishte fitore. Vijoni me ecurin e rezultate pozitive edhe pse her pas here keni pasur disa luhatje, sot sërish i ktheni rezultate pozitive. Më thonë drejtën, pjesa luhatjeve është kanë si pasojë shumë faktorë, sepse Andaj në dërshë fosë dy janë prishë i fje balansa të i kampionatit, se kipit janë forcu. Në vazhdojmë atë kontingent që një posë fosë, por shpesojmë që të bajmë më mirë në ishet në vazhdim. Për momentin, kena rrit i forë objektivit, në honë tukë që në rrumë, s'ka të ekipe e motë mirë. Shpesojmë që të kena edhe në vazhdim të këtë të curi rezultatës, që pse jo të pretendojmë në fund për me bo paracitjet mira, dhe pse jo të cilojmë për me shku sa monet. Tashmë me këtë fitore pozicionin vetë në 4, besoj një knaqër, me këtë pozit apo Vllaznia për të tentoj diçka me te e për rrugës? Të i pas për asysh që ekipet e tjera, Vllaznia për momentin është në 4, dhe jena dirti ikon mërna objektiva. Shpesojmë që të ke nga nëjshet bëjmë pse jo dhe ma mirë. Pretendojmë edhe për monet për me sënu edhe fitore me ekipit që janë matë forta se sa. Ndeshja Rallës është në Shkodër me Zenin e Shijakut, ekip shumë i mirë, ekip që i pretendon për titull kampion edhe për kupë. Shpresojmë që të bëjmë një ndeshje të mirë, pastaj rezultatet vinë si ta fitojnë kush e meriton.